E, pleqtë kanë lanë fjalë. Unë kom nejtë shumë nëpër odat pleqve. Ata shkrim lexim s'kanë ditë, veç vallahi ma të hollë prej mene nuk ka pas. Dhe ishin dy vetë e prishin odën. Ai që s'din edhe flet, edhe ai që din e s'flet. E keni pa tash. Hin një budall si në tubim si n'odë, lidhje me trun s'ka, flet llama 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 llama, si Binje, Ramizje, Bahtiri që ta farë, E këta va va shuplaka dha sen s'marrin vesh absolut e ai e prish tubimin edhe e prish odën edhe nejën. Njerëz të meçëm që dinë me fol nuk i lonë, nuk i ngojnë. Çka do me thonë kjo fatkeqësi shumë e madhe. E nëse doni baci me jetu me rrena, e jo me realitetin, edhe nëse doni me hjek, ok, urdhnoni, votoni, këndoni, veç masanej mos u ankoni. Unë i këqyra çmimet, pasha besën ma shtrejt se në Suedi, në Kosovë. Edhe kvaliteti nuk është si në Suedi. Tash me krahasu Kosovën me Suedinë është si nata me ditë, 300-400 vjet përpara janë këta. Standardi atje, i këqyrsha vërshimet në komunë Drenasit e kish marrë asfaltin komplet e ka hjek shiu e ka qitë atje në ledinë atje. E lëshova atë storyn e ngojsha kur i thojke ai kameranin kur pat dalë Ramizi me kazum atëherë që i thojke janë vërshimet të duhet me bo e a din një ren për me nalë të vërshimet s'ti intereson ty për vërshime a merr nxehtë a merr ftoft ki me përmbush kërkesën, domethënë qysh ja ka dhonë qashtu. E si ai e keni edhe këtë Binin e besa këtë Vjosën e reni keni qisi. A ka sen ma taksirat se me pas njerëz të meçëm shumë në Kosovë që di me ta udhëheq venin edhe me ia lon në dorë Vjosës, Binit, Bahtirit, atij, atje, e këtyne farë analfabetav, a ka sen ma taksirat, domethonë nuk ka. Vallahi, unë për veti, s'po them që është kjo politikë, se këtu e kjo është realitet, nuk është kjo politikë, na do të me fol diçka. Veç, po ju garantoj me jetë që qaj ven kur përpara nuk ka me mujtë me ecë me qita njerëz që e keni. Si pozit, si opozit, për mu jenë bo njajt. E pasojat fillojnë tash edhe i shihni. Unë i kom po moti pasojat, por një ven i cili nuk qëndrojnë rinia në atë ven edhe mu zhvillu ai ven edhe mu punësu rinia e janë mbyll shkollat fillore, tash edhe të mesmet kanë mu mbyll e nuk ka rini në atë ven, s'ka ardhmëri. Domethonë jemi në zhdukje e sipër si popull në Kosovë. Ju e dini që atyre vite sa njeri ka dalë jashtë. Një pjesë shumë e madhe janë deklarue që kanë marrë qëndrime që ja baj agent njekun për UÇK-s. Paramendo tash. E një pjesë e madhe që ashtu të punu bashtella, a i ke po në vend vetin me i ra huna në tokë, nuk gërbovet me marrë qaq demela janë, kur dalin për jashtë, janë shumë punëtor. Se e din që Gjermani, Suedezi, Francezi, këta si mojnë badihava. Tash këtu në shë katastrofën, zbrazja e Kosovës, e veç ka fillu kolonizimi, unë i kom pa do të huj, kërë më konë, do të zijet, gjyvez, do të lëfare në për Kosovë, tash fillojnë aty mu kolonizu ai vend me të huj, edhe na jesëm minoritet dikur, edhe. Kryhet puna. Tash masi po doni ju qësi lloj qeverish, qësi lloj politikash, qësi lloj njerëzish, që s'din shkrim lexim, analfabeta, me pas në kry të institucioneve të Kosovës edhe me hec përpara vazhdoni, veç jo që besa. Kosova ngul teposhtë. Shpresa e funit më ka met, Shalla don zoti lshot aj Hashim me ata tjerët edhe vijnë në Kosovë, ka mundësi mu ringjall edhe një herë. Përndryshe, pasha Zotin shtinja bereqetin. Natën e mirë, kaloni mirë.